Komuniteti egjiptian konsiderohet si komuniteti më i pafavorizuar dhe i rrezikuar nga Ballkani Perëndimor. Ata jetojnë në një përjashtim ekstrem ekonomik dhe integrimi i tyre është i vështirë në shoqërinë përkatëse, që nënkupton situata jashtëzakonisht problematike në lidhje me normat e papunësisë, suksesin shkollor dhe standardin e jetesës. Situata e këtij komunitetit është shumë e rëndë dhe një numër i madh i këtyre personave jetojnë në vendbanime jo formale të shërbimeve sociale. Për problemet e identitetit dhe mungesën e informacioneve nga të tjerët, ne si grup për identitet, në bashkëpunim me aktorët relevant, kemi organizuar një tribunë shkencore me të ftuarit, me të cilët vinë në cilësinë e njohjes të etnologjisë kombëtare dhe shkencore. Të nderuar pranishmit, me organizimin e kësaj tribune, grupi për identitet ka qëllim qartësimin rreth konfuzitetit të origjinës kombëtare, promovimi dhe identifikimi të qartë dhe të pa anshëm të identitetit kombëtar të komunitetit egjiptian dhe komunitetet tjera në mes të bazës shkencore, kulturore dhe arkeologjike. Ne pa humbur kohë, juftojmë zëvendës ministrin e administratës publike, zotri Mustafa Myrta, të merë fjallën për një fjallë për shëndetse. Zotri Mustafa. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës të kësaj tribune shkencore, egjiptianët e Ballkanit ndër shekuj. I nderuari profesor doktor Rubin Zemon, i nderuari profesor doktor Marcel Kurtiadi, profesor doktor Nasser Ferri, i nderuari profesor doktor Mohamed Mala, të nderuar përfaqësues të ambasadës amerikane, të UMNIK-ut, përfaqësues të ombudspersonit, i nderuari deputet i Parlamentit Kosovës, zoti Veton Berisha, të nderuar musafir nga Shqipëria, të nderuar gjithë të pranishëm. Me lejoni që në emrin tim personal dhe në cilësinë e zëvendës ministrit, Ministrisë së Administratës Publike të Republikës së Kosovës, t'ju përshëndesi dhe t'ju uroj diskutim të mbar në këtë tribunë shkencore të titulluar Egjiptianët në Ballkan ndër shekuj, e organizuar nga vetë bashkësia etnike egjiptiane, në të cilën do të diskutohen tema mjaft me rëndësi që kanë të bëjnë me komunitetin egjiptian në Ballkan me theks të veçantë në Kosovë. Duke mos dashur të lëshohem në aspektin historik të çështës, pasi që këtë do të trajtojnë panelistët e nderuar të këtij takimi, konsideroj se tema e cila sot pritet të trajtohet në këtë manifestim është me interes të jashtëzakonshëm për komunitetin respektiv. Egjiptian, para se gjithash edhe për faktin se që nga periudha e pas luftës, kur bëhet fjalë për këtë komunitet, gjithmonë ka pasur një çështje të hamendur dhe të paradgjikuar ku komuniteti egjiptian është trajtuar me një çështje të përbashkët e që në opinion është ashtu quajtur si komunitet rae, duke i trajtuar si të njëjtë me romët dhe ashkarinit. Duke parë se një çështje e tillë për këto tri komunitete është jo adekuate dhe nuk ka dhënë rezultatet e pritura në praktik në drejtim të integrimit institucional dhe shoqëror të këtyre komuniteteve, konsideroj se ka ardhur koha që kjo strategji të ndrohet dhe jam i mendimit se këto tri komunitete nuk mund të trajtohen në pako, pasi që bëhet fjalë për komunitetet krejtësisht të ndryshme dhe rrjedhimisht, edhe duhet të ketë çështje të diferencuar në këtë aspekt dhe mendoj se gjërat duhet të jenë të qarta dhe duhet të flasin hapur dhe me fakte shkencore. Kur jemi te komunitetet për të cilët po diskutojmë, me lejoni të shpreh qëndrimin tim lidhur me këtë çështje. Siç e dim, komuniteti rom ka identitetin e tij të qartë, të përcaktuar dhe me këtë drejtim shpesh bëhen gabime ku pjesëtarët e komunitetit ashkali apo edhe egjiptian identifikohen si komunitet i njëjtë me atë rom. Nga jeta reale në Kosovë, jemi në dini se komunitetin egjiptian e dallon etnia, priardhja dhe identiteti i tij, dokët dhe zakonet, gjuha e folur, fakte këto të cilat opinioni dhe shoqëria kosovare kanë fare pak njohuri dhe pikërisht kjo tribunë shkencore do të mundësoj informimin e shoqërisë kosovare rreth këtij komuniteti dhe dallimet nga të tjerët. Jam i mendimit se përpjekjet e deritashme institucionale dhe nga disa mekanizma ndërkombëtar për trajtimin e njëjtë dhe parafrimin e këtyre tri komuniteteve në emër të problemeve të përbashkëta dhe të njëjta nuk kanë kontribuar lirisë të deklaruarit dhe trajtimit si komunitet i veçantë në Kosovë dhe shoqërinë kosovare. Krejt në fund, konsideroj se ky takim i sotëm
dhe takimet e tilla në të ardhmen do të jenë të dobishme në sqarimin e mjaft aspekteve të trajtimit të kësaj problematike, si edhe do të kontribuonin pozitivisht në opinionin e gjerë në drejtim të njohjes më të mirë të identitetit e këtyre komuniteteve respektive. Edhe një herë ju përshëndeti, ju dëshiroj punë të mbarë, diskutim të frytshëm në këtë tribunë shkencore. Faleminderit zotri Mustafa. Të nderuarit pranishmit, për shkak të pamundësisë subjektive të zotrit Nurildin El Tamimit, udhëhes i Këshillit Suprem të Këshillit të Kulturës Egjiptiane dhe përgjithësisht i dosjes së egjiptianëve në Ballkan në qeverinë e Egjiptit, do ta ndjekim për pak çaste një video të përgatitur nga zotrin Nurildin, e cila do të jetë në gjuhën angleze, besoj që do të na ndihmon Fridoni për të vazhdojmë me një përkthim. Po. Po, nuk po njëhet mirë. Ai nuk po e dëgjoj mirë, lutem. Vetëm pak se nuk po ndëgjohet mirë, lutem një moment. A ka çu këtë? E kanë shumë vitë në posë pëndegjohet mirë. Vetëm pak i lutëm dhe i sa të ndreqim punën e zërimit, vetëm një moment. A mundi dhe njerë prej filimit të njësni? Vetëm njerë prej filimit, lëshonë se nuk e dëgjun nga filimi. Zonë dhe zëtrinë, dhe antarët e ndërërë të kësaj konferencët e Egjiptën të Balkonit, one jam Nurildin El Tamimi, jam udhëheqës i Këshillit Suprem të Kulturës Egjiptiane që dhe i në Egjiptiane. Para se gjithë është kësha dashur të kërkoj falje pse nuk po ka mundësi të marë pjesë në këtë takim dhe këtë konferencë ka shtë rëndësishme që pëmbat, sepse unë jam i zënë me një takim në Plovdiv në Sofia, por pju premtoj, por pju përmëtoj se që nga shkurti vitit 2000... Ju lutëm, në gjuhën Shqipë është numër një. Pra dhe një përgjimit zonë e zëtërin edhe pjesmanës të ndëruar të takimet Egjiptianët në Balkan dhe Shekër, dhe unë jam udhëheqës i Këshillit Suprem të Kulturës Egjiptianë dhe përgjithë dosë Egjiptianë në Balkan, pra se gjithështë duha të kërkoj fale pëse nuk po kam mundësi të marë pjesë në këtë takim kash të rëndësishëm, këtë konferencë shumë të rëndësishme, pasi që jam në Bulgari duke ofrua disa ligjerime në dy qytete, në Plovdiv dhe në Sofje të Bulgarisë. Por ju premtoj, sepse une do t'ju bashkan gjitim në muajt arshëm, dhe më thonë në muajt shkurt e vitit 2016 për të diskutuar për zhvillimet rëndësishme lidhër për të qëtë ata që janë të përgjithës për dosin e Egjiptian të Balkonit. Duhet të informoj se ekziston një dëshirë e mirë fillim nga qeveria e Egjiptit që të hapim një diskutim konkret, bërë një kanal të komunikimit veçant, posaçërisht pasi që prezidenti e cilësi në vitin 2014 me përpjekje të tij më të sinqerta, përpjekjet kulturore dhe politike nga zotri Vital Berisha dhe zotri Rubin Zeman, doktor Rubin Zeman, dhe përpundimi e kësaj, unë e besoj, ndërdojnë edhe zotrin, se shteti Egjiptit është duke e rimarë parasysh qëndrimin e tyre lidhur se shumica e dosjeve duhet të rishikohen përsa qërështë dhe thëtë qështë e Egjiptianëve në Balkan, dhe mendoj se ne do të vim deri tek një qëndrim i përbashkët nga të cilë dhe të përfitojmë të gjithë ne. Ju faleminderit shumë dhe shpresoj të shifim së shpejti. Atëherë falenderojmë zotrin Nurildin El Tamim, i cili na prezentoj këtë video.
Ne sot para jush kemi të ftuar profesor doktor Marcel Kurdiat, profesor në Inalco në Paris, studiuës dhe promovuës i gjuhës dhe kulturës rome, do të na prezenton temën historia në shërbimin e drejtësisë egjiptianët në Ballkan ndërshekujt. Mandej do të vazhdojmë me profesorin doktor Nasser Ferri, profesor në Institut Albanologjik, i cili do të na paraqet një rezume me titullin e gjurmimet arkeologjike të qytetërimit egjiptian në Dardani. Profesor doktor Robin Zemon, Instituti Sociokulturor Antropologjisë, do të na prezenton temën identiteti egjiptian në Ballkan ndërshekujt. Dhe në fund kemi profesor doktor Muhammed Mala, profesor në Fakultetin Filozofik, Departamentin e Historisë, do të na prezenton me temën aspekte teorike të etnogjenezës të egjiptianëve në Kosovë.